si në retrotullimin në Bradasheshit. Si është situata? Drini të përshëndes, në fakt, tashmë, si që ishte njoftuar, rrethorës 17:00 ishte parashikuar që të blokoj rrethrotullimi i madh i Bradasheshit, por në fakt të gjithë protestuesit ishin mbledhur tek ky rrethrotullim që është shumë pranë ku ne ndodhemi në këto momente që po raportojmë, por ata fakt janë spostuar, si gjuhet, ka patur një ndryshim plani, ndoshta në momentet e fundit, po? Dhe janë spostuar në këndin tjetër, ky është këndi që do qon nga rrethrotullimi i Bradasheshit për në drejtim të Tiranës. Pra, është kjo pjesë e aksit që siç duket, ata do të bllokojnë këtë lloj pjese të aksit në minutat në vijim, pasi tashmë dim që policia e shtetit që prej ditës së djeshme ka njoftuar që nuk do të lejohet bllokimi i akseve rrugore pasi është vepër penale dhe do të shohim në minutat në vijim pasi edhe ne të spostohemi, pasi gjatkohës që ne po bëshim gati për këtë raportim direkt, në fakt ata marshuan nga zona ku ne ndodhemi tani dhe po largohen në drejtimin, siç e theksova, pra nga rrethrotullimi Bradasheshit në drejtim të aksit që çon për në Tiranë dhe do të shkojmë të shohim pak më vonë ku do të jetë pika e ndalesës së protestuesve, ku duhet thënë që pjesë e tyre ishte edhe drejtuesi politik i qarkut të Korçës, si Vikaso, sikurse edhe përfaqësues të tjerë të Partisë Demokratike. Këtë do të pyesa pikërisht, pra kush i drejton protestuesit, por me sa duket që është bërë një ndarje edhe sipas qarqeve ose sipas edhe njohjes që deputet apo drejtues të Partisë Demokratike kanë pikërisht me to. Për shembull, sipas informacioneve paraprake mësohet se tek i sheshi Shqiponja 10 Flamur Noka, Albana Vokshi, Xhelal Mziu, Petri Doda, Stando Gjani, Lidon Bushati, Dhurata Çupi gjithashtu atje, ashtu sikurse në Milot, janë pamjet që po shikonin anën tjetër të ekranit. Në Milot do të vendosin deputetët Flamur Hoxha, Isuf Çela, Ramadan Lika, Greta Bardeli, Ludovika Sanaj, Linita Metalia, Elda Hoti, Kastriot Piroli e të tjerë. Pra është një lloj ndarje e krijuar kjo nga ana e deputetëve, por duket që ka njerëz të cilët kanë zënë vend tashmë në rrugë, protestues mbështetës së Partisë Demokratike dhe janë gati për të nisur bllokadën qytetare. Atëherë, për ta përmbyllur Maksi këtë raportim tëndin nga po themi rrethrotullimi Bradasheshit, kur pritet në këndvështrimin tënd si gazetar, kur pritet që ndodhet aty bllokimi? Në fakt, Drini tashmë, siç e theksova, pak më herët ishte planifikuar të bëjë bllokimi rrugës tek rrethrotullimi Bradasheshit, por tashmë është spostuar dhe në këto momente po shihni edhe forcat e policisë, të cilët tashmë po shkojnë pas protestuesve për të parë se ku do të jetë pika e ndalesës së tyre për të protestuar mbrëmjen e sotme. Pra, si duket tashmë kanë bllokuar qarkullimin e automjeteve pasi prej pak momentesh tashmë nuk ka as qarkullim të automjeteve tek kjo pikë. Megjithatë, rrethrotullimi Bradasheshit vijon të jetë i hapur, pra këndi tjetër që është pas krave tan, pra pas planit që po shihni në transmitim direkt. Megjithatë, do të na jepni kohën që të spostohemi pak më vonë që të bëjmë edhe raportimin nga zona ku po ndodh tashmë bllokimi i rrugës. Mirë, dakord, mund të falenderoj për këtë raportim Maksi, por ndërkohë në Milot krah raportimi tënd, pra përveç Bradasheshit ka nisur bllokimi, nëse mund të themi kështu, sepse protestuesit janë ulur tashmë këmkryq në autostradë, në rrugë, janë të ulur dhe mund të themi që ajo pikë konsiderohet një pikë e bllokuar. Do të shohim se si do të zhvillohet më tej situata. Ndërkohë në ekran po shikoni zona dhe po themi rrethrotullime të rëndësishme, janë 6 të tilla, 6 akse kryesore të cilat do të bllokohen në minutat në vijim. Ka nisur bllokimi në disa prej tyre, por do të ndjekim me vëmendje të gjitha dinamikat në gjitha këto akse. Sikurse ka lajmëruar Partia Demokratike, do të ketë një paralizim disa orësh. Në anën tjetër ka edhe një, po themi, përplasje me forcat e policisë. Dihet tashmë që quajnë vepër penale forcat e policisë bllokimin e rrugës dhe ka pasur ato, kanë qenë janë ndier ato fërkimet e para mes palëve, por le të kthehemi pak në Tiranë.